Mëkat ai që beson në Zot apo ai që s'beson? Nuk kam ndonjë preferencë. Unë jam sekular, jam laicist, besoj më shumë tek arsyeja, Beson në Zot? Në mënyrë intuitive, jo të jem praktikant ose kështu. Domethënë me atë iden kur arrijja ka ca gjëra që nuk i shpjegon dot dhe ka gjëra që nuk i shpjegon, që s'po i shpjegon dot dhe shkenca, për shembull, apo dhe leximet që bëjmë me tjerë. Ka një moment pikërisht pjesa e errët të thua që mund të jetë ka nga ata që besojnë në mënyrë nominale, besimtarët shumë të nderuar. Shiko, feja është gjë e mirë, se nuk duhet të them për këtë. Është në kohën që në botë, në shoqëri janë rrëzuar të gjitha metanarrativat e mëdha, të gjitha ideologjitë. Edhe ideologjia liberale është në krizë, si është e fundit ideologji e madhe. Nazizmi, fashizmi, komunizmi. E ke ndjerë vetë Zotin? Se dëgjova? E ke ndjerë vetë Zotin, e ke kuptuar që pra intuitivisht thash. Pra të ka ndodhur diçka që ti ke thënë që kjo është çështje e Zotit? Ka raste. Ka raste, patjetër që ka raste. Tani kthehemi te ajo. Ç'a të ka thënë bashkëshortja juaj për këto që flet edhe me ligjërinë? Domethënë edhe ata, po mirë ti i zbaton të gjitha këto që thua. Tani shiko, unë thash pak përpara, në përgjithësi si tip kam pasur pozicione pozitive, kam qenë normal në këto, në marrëdhëniet familjare, tash çka kam të punë, në mund të quhet keq që punoj shumë, që regjimin ditore kam non stop pa pushim, domethënë nuk kam qejf. Këto shoqëritë e tepërta, këto bravurat e jashtme, këto socialitetet nuk, për shembull, edhe kur janë njerëz që nuk i dëshiroj për shkak të humbjes kohës. Pra sot çështja e rendimentit është çështja kryesore për njeriu. Shpërdorimi i kohës, shpërdorimi i rendimentit është i jashtëzakonshëm. Të vërtetë bën bashkë. Jo. Ka dhe një gjë tjetër. Ma e thuaj. Po, ta zëme kam që kjejf alkoholin, e pim në një gotë raki, në një birë. Ja, kjo është. E vetë një pik ku mund të bëjmë në një diskutim. Jo se kur them... E kuptoj. Absolutisht. Po, je i lumtur, je i kënaqur me atë që ka arritur me familjen tënde? Landi, jam plotësisht i kënaqur. Fjala i lumtur, fjala i lumtur është... Në ka një gjë që ndihem i kënaqur, ose e ndjej veten të suksesshëm është familja që kam. Pse? E para sepse fati e solli që të kisha dhe të kem një bashkëshorte me të cilën kam 50 vjet me të. 50 vjet? 50 vjet. Si quhet bashkëshortja juaj? Quhet Ariana. Ariana. Ka qenë nxënësja ime. Ka qenë student apo nxënës? Nxënëse. Nxënëse. Sa po dola unë nga universiteti, ajo ishte në gjimnaz, ishte maturante. Maturante. Unë isha stazhier. Sa po dalë. Se ishte me stazhin pas universitetit. Edhe aty jemi njohur, më pëlqeu, u lidhëm. Do nuk i dhat mësim. I dhash mësim. E i dhe mësim, stazhi ishe si mësus. Mësus më jep jam mësus. Jo, stazh mësus në gjimnaz. E shfrytëzove që ishe mësus? Nuk e shfrytëzova me atë merakun që besoj, e para që ishte nxënëse shkëlqyer. Nuk ishte që mundi bëj presionote, ta zëm këto mediokritetet. Jo. Edhe u njojtë, mu realizuam, mu martuam. Në Vlorë? Ajo ishte në Tepelen, se unë shkova në Tepelen. U martuam në Vlorë, erdhëm në Vlorë. Dhe pjesën e jetës e kemi kaluar, aty të dy, mirë, të suksesshëm në karrierën tonë gjatë asaj periudhe. Ajo ka mbaruar me rezultate të shkëlqyera, edhe unë me rezultate shumë të larta. E krijuam familjen, e kemi kaluar shumë mirë. Nuk mund të them që s'kemi pas probleme. Unë e kam inat hipokrizin. I kam inat atë të tonë, martesa ime se ne të lumtur, ma leri këto, po leri këto, leri të... Që je i dashuruar që nga mjezin në darkë dhe po pret të... Leri më këto, leri këto. Martesa është i plebishit i përditshëm. Dhe kërkon marrëveshje të përditshme, kërkon kompromis, tolerancë, marrëveshje, kërkon të zgjidhësh grindjen. Çështja është, pse prishen sot? Jo pse ka konflikte, se konflikte do ketë. Ore, të jetosh me tjetrin, filozofikisht, bashkëshorti është tjetri. Dhe ka dy gjëra, duhet të lënë diçka nga beqaria e tyre, pra nga ajo, sepse, e di pse prishen ta, sepse të dy palët vinë me bagazhin e tyre të beqarisë. Dhe se cili prej tyre kërkon të ketë identitetin e pa cënushëm. Kjo krijon përplasje, dhe përplasje sjell konflikt, dhe konflikti sjell divorc. Pra do të thotë që këto dy duhet lubrifikojnë. Dhe që të lubrifikojnë do vaj. Që të mbahet, kjo që të mbash, të jetosh 50 vjet me njeri dhe të jesh i kënaqur prej saj. Po fëmijë?
Çunat kam 2 çuna, janë të martuar, janë në punën e tyre, kemi 3 nipër tani. Që kemi gjysh kështu, 3 herë. 3 herë gjysh, janë në punët e tyre, të mirë, të mbar janë dhe ata, kështu që ndihemi i plotësuar nga kjo. Po mjaltit? Të mrekullueshëm. Se Alex Buda e ka thënë pari këtë mjaltit, nipi. Unë kam, është njeri, është 12 vjeç, po në adoleshencë, Arjeni, kam dhe 2 binjak të djalit të dytë, që pardje ishin në koncertin e pianos që organizohet në Rogner, ata janë 11 vjeç, edhe kanë ndjekin kursin e pianos, Loeni dhe Oliveri, të 2, pra na kënaqin shumë. Është lumturie e madhe kur shiko jeta në fundit dhe projekti personal i njeriut ky është. Edhe në gjithë, jeta njerë vjen, mirë është mos i bësh hile, mirë është ta jetosh atë. Dhe që të jetosh atë duhet jesh i renditur mëndërisht, duhet jesh i suksesshëm. Në qoftë se Allah ka si ameb, duke u tërhequr nga elementë të tjerë, për shembull, bie fjala po them unë, ky lloj utilitarizmi, ky lloj pragmatizmi, ky lloj konsumizmi, kjo shoqëria e sotshme e bllokuar në trekëndshin para, konsum, seks, 3 gjëra janë që diskutohen sot në shoqëri. Para, konsum, seks. 3 gjëra, dil shiko. Trekëndsh revolucionar. Ekzistencial. Landi vëri re shko kur të pish kafe dhe dëgjo me vesh kështu vigjilent, do shikosh to 3 tema janë duke diskutuar. To 3 tema janë duke. Para, konsum, seks. Bleu makinë, bleva atë se të ky stani më bëri 200 euro se kush si kisha lekët, pa lekët aty do marr kredi. Janë do ta mbyll me politikë, po jo të mirë fill se e di unë se ke qefti. Në 11 zgjedhje në këto 35 vjet, 7 herë i kanë fitur të majtët, 4 herë të djathët. Dhe kjo ka një domethënie që e dua nga ju dhe brenda kësaj Mehmet Çev 27 vjet e 3 muaj, Edi Rama 16 vjet, 12 tani plus 4, Enver Hoxha 9 vjet 9 muaj, Adil Çaçani 9 vjet 1 muaj, Sali Berisha 8 vjet. Tani sociologu Gzim Tushi i bën analizën kësaj panorame që thash. Tani me gjitha kryeministra unë i kam jetuar jetën time, do unë i kam... Aq më mirë. I kam njohur në kuptimin virtual, jo se kam pas marrëdhënieta. Personalisht, si burr më të shquar, si burr shteti, diktator ka qenë pa diskutim është Mehmet Çev. Unë kam thënë edhe herë të tjera... Si Mehmet Çev burr shteti? Ishte kasapi i Shqipërisë? Ishte diktator, pa diskutim, po them intelektualisht dhe si statist, si njeri që kishte diturit caktuara, njohurit caktuara. Po, pse kush nga ata nuk ishte... Të gjithë atë periudhës komunizmit kanë qenë pjesë e diktaturës. Zogu ishte diktator. Po, patjetër. Zogu ishte diktator. Unë po them si statist, në këtë rast po e lë pjesën politike të kësaj gjë. Njeri që fliste gjuhë tuaja, që ishte ushtarak. Jo, i vetmi fliste anglisht. 5 gjuhë fliste. A i fliste gjuhë tjera, po i vetmi nga qeveria komuniste që fliste anglisht, s'fliste askush anglisht. Vetëm me Çev fliste anglisht, e kishë mbaruar parifulse. E rusisht. Dhe ka dhënë intervistë në New York Times. Do thënë i pari kryeministër që ka dhënë intervistë në New York Times, nuk ka dhënë në një tjetër. Pastaj mas 90-s është... Tani, kjo pse fiton e majta këtu ka ca arsye historike tek ne. Shiko... Historike? Ka dhe historike se vim nga një periudhë... Trashëgimi një periudhës komuniste? Absolutisht, edhe zakonisht të tingujt social, këto qoftë dhe eufemist, kështu që ne është social... Ne jemi populli majt? Po, në qoftë se do të shikojmë me zgjedhjet dhe me votimet, kaja duke të është evidente. Ka votuar mirë populli shqiptar? Populli nuk gabon kur voton. Voton sipas mendjes që ka. Bertolt Brecht e bën dhe me faj popullin. Populli Gjerman e bëri me faj. Bile i tha, e ka përzyrë, duhet të ndrojmë, tha. Populli Gjerman, si thot një filozof, Hitleri ishte i zoti që me shkop dhe me demagogji e vuri në rresht. Dhe vuri në rresht kombin e Beethovenit dhe të Goethes. Një komb që e mori, e militarizoi dhe e vuri që të bënde kasapanën më të madhe në botë. Pra shko qarë karizma e ati njeriu që ishte një sharlatan, edhe nuk ishte ndonjë njeri që kishte ndonjë informim të madh intelektuale, kulturor, nuk ka. Është vërtet. Për më të si ishte as Gjerman. Po plus që ishte. Dhe ai e vuri, po kështu po vim tek periudha e Enver Hoxhës. Nuk ishte një njeri me
pa në një karierë të suksesme. Diplom nuk ishte? Pa, tash një njeri që s'merr provime në universitet tani drejt që e mori, unë nuk e duam te. E kam kështu, nuk mori dot. Vinte vërdall, ishte i Zotit, makiavelist. Nuk ka rëndësi, nuk ka rëndësi qëllimi, nuk ka rëndësi mjeti, rëndësi ka qëllimi. Dhe pavarësisht, dhe ai e realizoi. Ishte pragmatist, ishte empirik, shkallë në mënyrë inkrementaliste, e realizoi, doli në krye, pastaj ata që i dolën përballë i likuidoi dhe i ram e kërcyem vallën sipas daullës. Mendoj që pas 90-s në fakt, Landi, gjithmonë vlerësimi për figurat historike bëhet ka është teoria e distancës. Gjërat që në distancë. Megjithatë, unë do guxoj të them që çfarë kryeministri është Edi Rama. Mua më duket që nuk dua që të merret as për elozh, as për gjë, e konsideroj jo pa të meta sigurisht, por me një koncept ndryshues të jetës shoqërore, të jetës urbane në Shqipëri, ka merita pa diskutim, shumë gjëra janë përmirësuar. Natyrisht kritika është e domosdoshme, asnjëherë nuk është në perfekcion. Dhe fakti që u votua në mënyrë dërmuese pas një mandati të katërt përnder Koli në Gjermani, Merkeli në Gjermani edhe Edi Rama kanë mundur që të sigurojnë këto mandate. Dhe siç po duket, përsëri se të gjithë patëm dyshime do ketë ndonjë manipulim, vjedhje votash e nuk do ligjë. Jo, ky ka qenë një vullnet vërtet. Ju votuat për Partinë Socialiste në 11 mars. Po vota është sekrete. Unë thash për partinë, pastaj për emrin aty, se kishte dhe emër aty. Tani kryetari i Partisë Socialiste në Vlorë nuk mund të votojë për Partinë Demokratike. Kam përshtypjen unë. Me qenë që ti mi zbulove petkat po. Ke votuar Partinë Socialiste? Patjetër. Por një emër të veçantë? Nuk e mbaj mend tani. Nuk e mbaj mend. Nëse ka rëndësi që ka shkuar për Partinë Socialiste vota. Profesor Gzim Tushit, falenderoj për këtë bisedë që kishte shumë element që i ke thënë për herë të parë. Faleminderit. Landi dhe urim edhe ty. Të nderuar teleshikues, ky është emisioni im për sot nga Ora Lançafoku, mirupafshim.